Mungesa e fuqisë punëtore në Juglindje ka bërë që bizneset të kërkojnë punëtor nga vendet e treta. I tillë është rasti i njërit prej lokaleve në pazarin e vjetër në Korçë, pjesë e stafit të cilit janë dy kamarier nga Gana. 26-vjeçari Hagar dhe 30-vjeçari Kurash tregojnë se puna në Shqipëri për ta është fitimprurëse. Unë jam nga Gana, vendosa ta lë vendin tim dhe të vinë në Shqipëri. Nuk isha dëgjuar kurrë më parë për vendin tuaj, por njerëzit këtu janë shumë mikpritës. Klientët më trajtojnë mirë dhe nuk jam penduar që kam ardhur. Çdo gjë shkon perfekt për mua, deri tani nuk jam zhgënjur. Pagesa, ushqimi, mënyra se si më trajtojnë, më bën të mendoj se do jetoj gjatë këtu tek ju. Mbase bëhem me pasaportë shqiptare një ditë. Erdha në Shqipëri për të marrë eksperiencë në fakt. Deri tani mendoj se çdo gjë po shkon mirë. Më pëlqen njerëzit, më pëlqen moti. Derisa jam i lumtur, mendoj të rri gjatë këtu. Kriste Tako, menaxheri lokalit ku ganezët punojnë, tregojnë se të huajt sjellin më tepër komoditet në punë. Mendoam të sjellim mirësi shumë të re me pjesën e të huajve, mendoam të sjellim mirësi ndryshe nga të tjerët, mendoam të jemi sa më komod. Ndoshta është pak edhe për njerëzit është pak një ndryshim syri, një ndryshim realiteti. Ndoshta jam shumë komod edhe me të huajt. Pagesat janë të mira ndaj të tyre. Kemi shpenzim që mbulojmë shtëpinë, akomodimet e tyre, ushqimin. Dhe shqiptarët janë të mirë, nuk po themi se janë të mirë, por që me këta mendova vetëm rrisin, është një gjë shumë ndryshe dhe jam shumë komod, jam shumë okay me ta. Janë më tepër se 10 biznese në Korçë, të cilët kanë vendosur të punësojnë të huaj, të cilët kryesisht vijnë nga Afrika dhe Egjipti.